janë në 8 qytete në zgabuar që luhet Europiani. Shqipëria do luhet pak të në 3 nga këto. Po kudo që do luhet këtë ndeshje do ishte një tmerr vërtet. Çfarë do të qyteti të ishte? Masa do të ishin ose do parashikojnë që të jetë më më të forta se sa kur. Po shpanga çfarë do lloj përplasje edhe në rrugë, në tribuna po e po. Po besoj gjithë shqiptarët po të luajmë Serbinë. Shkojnë nesër për shumë biletë në vidë tjetër. Do më të ne jemi me offshat. Dela e banerole e famshme që jemi live. Bravo, a jemi live. Qa Gjermanie. Jam shumë kurioze për të ndeshën se cila do t'ishte banderola jota. Po. Se ka menduar akoma. Nuk ka menduar, po ndodhi. Po do t'a që ndisë shbukur besoj. Po, po. Nga 2-10 në qofë se ndodhë kjo gjeja, deri në qershor, a i vetëm do mendoj. Vetëm do mendoj, nga dritorin qershor. Nuk del nga shpia, mu seftoma. Ne mu t'a bëjmë edhe këshu, duke u konsultuar edhe me njëri tjetër, me ne për shumë. Mu t'ja bëjmë edhe ne do një ide në jafsha, ifsha, efsha. Shumë bësh një lule. Ufsha. Pozitive, shumë. Po, duha diskutit. Për shëndetje vogël, po. Një për të thënë që mos i përcjellim pa hiç.